Shko e së ndëruar, përshëndetje, mishë të takohemi edhe sonte në edicion e radhës të emisionit Zëri Arsyes. Një fakt që na shoqëron se cilin për ne është ndoshta çdo ditë është edhe çështja e stresit. E sot, kjo është tema të cilën e kemi zgjedhur dhe do ta trajtojmë me të ftuarin ton të radhës për të kuptuar se çfarë është stresi dhe si është mënyra më e mirë që mund ta menaxhojmë stresin. Me ne në studio është psikologu Arber Zeka, cili ti dëshirojmë se ardhje. Zotri Zeka, mirë se na kera ardhur në emisionin ton sërish. Mirë se u gjeta, bujan. Atëre, për fillim, a mund të na thoni se çfarë është stresit, na përshkruani atë? Po për vetë faktin që ju po mbani mua një pyetje, sigurisht edhe unë jam në moment të stresi, sepse nuk e di çysh kam u përgjigjë dhe se kime e marti, edhe kam e kone mjaftushme, aja që unë për e thamë për ty. Kjo forma dhe praktike. Kjo është forma praktike, është çysh është stresi. Një kësisht unë jam stres me përgjigjë pyetjes tonë, dhe një kësisht jenë stres, a kam e kone mjaftushme përgjigja që unë kam e dha për ty. Realisht, kjo do të më kuptu se stresi pra në nënkuptojmë, ose e kuptojmë, se një zgjim emocional që njëkohësisht ka edhe zgjimin e vet në aspektin fiziologjik të trupit për me reaguar ndaj disa kërkesave që parashtrohen. Këtë rast pyetja jote ndaj meje është çka është stresi, që është një kërkesë që pe kërkon prej meje, dhe patjetër do të më dhon përgjigje pyetjes tonë dhe kjo është kërkesa në cilën normalisht un jam stres, kam e kam përgjigje, pas kam e kam përgjigje. Po besoj që kjo është e mjaftueshme me kuptuar stresin. Pra është një ngarkesë e një gjendjes psikologjike që një kësisht të përfshinë edhe aspekti fiziologjik pro trupin në këtë proces. A është stresi një prej llojit të emocionit apo ka dallim prej emocionit? Stresi është pjesë emocionit, por pjesë e emocionit mas anë janë tërësishme. Po stresi është gjendje psikologjike në cilën trupullohen emocionet, po janë zgashme emocionit. Nivel më i lartë i emocionit? Sigurisht është nivel pak më i lartë, edhe janë të emocionet janë gjendje për me reagu, për me dhonë atë aspektin e vetë, qoftë edhe më mbrojt, prej asaj na do me mshef stresin, po qoftë edhe me shfaq jashtë, për me mbrojt, për me u përgjigj ndaj kërkesës së cila paraparashtrohet. E si reagon trupi ndaj stresit? Temperatura e trupit zakonisht është e rritme, trohnat e zemrës janë më të shpeshta. Po është një gjendje ku mundesh me kanë edhe pak a shumë i troubled. Aspekti i tretjes, domethënë është shumë më i shpejtë. Hormonet e bojnë atë lëvizjen e vet, edhe ndryshimet fiziologjike në trup janë në gotën e gjithë së cilën pjesë trupit. Ën këto që i vren vetë njeriu i stresuar apo janë edhe simptomat që mund t'i vrejnë edhe tjetër? Zakonisht stresi i vren edhe tjetër, sepse rritet aktiviteti i trupit, rritet aktiviteti psiqik, edhe vrejet një farë hiperaktiviteti të personit cili është i stresuar. Po nuk do të thë që kjo është diçka e keqe, sepse stresi nuk është gjithëherë i keq. Stresi është i mirë, është pjesë e përbërëse e jonja që e ka me në ndihmu neve, më u gjinë në situatë saktune. Si të në ndihmoj përderisa stresohemi? Po, përderisa stresohemi, na jemi në gjendje me u balafaqu, jemi aktivizu për me luftu, ose me ikë, ose me mjë përshtatë që asoj gjendje saktune cila po parashtruhet para neve. Pra e kemi një kërkes, që e kërkes apo na, në një farëforme na kërcnën, po na po jemi të gatshëm për me reagu. Na e prish në këtë rast apo jo? Nuk e prish komunitetin. Prish komunitetin kur aja ka më zgjeru, ka më vazhdu shumë a gjatë, se sa në momentin që ka me konë. Për shembull, se cili student është i stresuar para se më shku në provim, sepse nuk e din cilat pyetje kanë me i ra në provim. Për derisa ai ka ishe pyetjet dhe ishe testin se të kam i përgjigj, dhe shumicën prej tyre e din formën çfarë në formë kam i dhon përgjigje, tash sigurisht niveli i stresit edhe ka më rrah. Aktualisht më herët ishte shumë ishte i nevojshëm, sepse aktivizon trunin, aktivizon mendimet e ti në aspektin kognitiv dhe aspektin emocional për me bo një farë balanci, për me gjithë përgjigjet dhe me koj gatë shumë në momentin kur këti kam ju dashtë për me dha përgjigjet. Dhe kështu që në kësi rrasë është i nevejshëm. Po, sigurisht, në qëfë sa e s'kish me ra mas provimet, a i kash me shkaktu një dam tjetër. Me që i përmendet studentët si shembul, sigurisht që ata janë që mësë shpeshti përbalin me stresin, si dhe mësë në fazën e provimeve. A mund t'i dëmtoj stresin në këtë rast studentët? Studentët sigurisht ka me i dëmtu ose dhe dikant tjetër ka me dëmtu sikur thamë pra që nëse stresi është diçka cilë e po vazhdan.
Po në rastin e studentav, sikur ai kish me dështu njëherë, kish me dështu njëherë, dhe kjo e që ta thonë një gjendje tjetër, stresi. Duke avancuar stresi, pastaj kalon kjo, në ndonjë stadium tjetër. Varet për individet, varet edhe për situatës. Nëse ai ka me dështu provime, nuk e mbajmë vetëm stresin, ke mbajmë edhe me elemente të tjera, probleme psikologjike të tjera, dhe nuk është vetë stresi pjesë. Ndoshta edhe depresioni pastaj. Pastaj depresioni apo elemente të tjera ton këtë ose mbyllën veten vetmia ose gjona të tjera. Po stresi zakonisht është në më shumë te personat jashtë se sot te studentat, sepse te studentat në një farë formë unë e shasit nevojshme me pas stresin, sepse ai aktivizon edhe i nxit për punë. Dhe pikërisht puna dhe që janë nxitja që aty në botë është e nevojshme që ata me kalu provimin. Sepse deri më tani stresin e kemi menduar si diçka vetëm negative. Është shumë e vërtetë se po dhe është e vërtetë se njerëzit mendojnë që stresi është negativ. Mirë, po nuk e kanë qartë opinionin për stresin, sepse shpesh un po ndihem keq, edhe nuk e di pse po ndihem keq. Jam stres. Kjo është përgjigja më e shpesh që ti mundesh me një prej njerëzve. Po kjo nuk ka të bëjë me stresin, ndoshta ka të bëjë me elemente të tjera të mërzisë, një ngarkesë, një konflikt ose diçka tjetër, por s'ka të bëjë me stresin. Stresi ka një formë tjetër. Po një zgjem emocional. Po. Aspekti psikologjik. A keni tani atë stres që kishit në fillim të emisionit? Jo, sigurisht se jo, se ka fillu, pa në fillim ishte i nevajshëm. Edhe sigurisht kur përfundon emisioni krejt, nuk kam e pas këtë stres. Doktor, në thuaj... Psikolog. Psikolog, në regull. Qka është normal e qka është shumë stres? Pak e cekum edhe ma heret, se... Stresi, kur po është në faza fillestore, dhe ka zgjatë një javë, ka zgjatë dy javë, ose një ditë, ose një orë, prapë mundu me konsideru se është gjendje normale e funksionimit të individit, personit. Por derisa ka vazhdu, ma shumë se sa që duhet dhe që është normale, dhe ka fillu me i prish funksionimin e përgjithshëm të individit, atëherë është jo normal. Sepse problemet që ai ka me i shkaktu masane në vazhdim, janë problemet cilat kanë me afektu gjithashtu edhe aspektin e trupit, aspektin organik, aspektin digestiv, aspektin e tretjes, qoftë mushkni, masane kanë me afektu edhe mendimet e tina, kanë me afektu shumë sen edhe shumë elemente mrena individit. Është më mirë të përballemi me njerëz të cilët na nxisin stresin. E ke fjalën përballim kur kem ne stres dhe mu përball me një person apo ke një person i cili ka stres dhe mu përball me neve. Kur ke zakonisht kur ke stres, ti kërkon edhe persona të tjerë, ku ti kimë shfort, sepse je aktiv. Ti po don me bën aktivitet. Dhe kjo sigurisht ka më ndihmuar me dal. Po jo edhe kur stresi është në një formë tjetër. Kur ka shumë strese, sepse elementet cilat shkaktojnë stres, për shumë mësim këtë rast pytjet e tua e një stresor për mu, për ato për më shkaktojnë stres mu. Jungë se raste. Për shambull, i morët maherë shambull studentet. Janë disa profesor të cilet me letësi studenti shkon për balë tyre, është profesori që nuk shkaktojnë stres, por disa të tjerë i stresojnë studentet më shumë. Tani të përballemi me këta profesorë, është më mirë apo jo? Më përball me profesorin në cilin ty të shkakton stres, ose të shkakton edhe diçka tjetër. A thejmë një tabu, a thejmë akullin nuk besoj të balla ti profesorin. Nuk besoj që se, nëse ti dëshirën me zgjedh një problem, ti dush më balafaqu me probleme dhe me kalunë për mes problemit. Dhe nëse filan profesori ka me qenë problem për ty, atër ti dush më balafaqu me ta. Dhe me pa realisht ta është kjo. Çashto apo nuk është mund të jetë një parë tjetër. Dhe është normal fillimisht e ki gjendjen tonë stresuese, se çka ka më ndodh nëse un kam i fol filan profesorit. Dhe kjo zakonisht edhe nëse nuk kemi frikë, edhe nëse s'kem provim, po kemi respekt shumë të madh për një profesor, për dijen e tij, për librin e tij. Kur takohemi me to sigurisht na jam stresuar se si kemë prit, haj, a kam ditën me fol dhe me përshëndet ato, dhe kjo është stres. Por nuk kena më kuptuar derisa nuk ballafaqohem. Cilët faktorë ndikojnë në lirimin e stresit që e lejojnë që ta përjetoj trupi stresin? Me liru prej trupit dhe me liru prej vetës, të më merja me vetën tone. Këthimi prej vetës tone. Aja ka me ndihmu me liru masanej, ose më merë me stresin ti. Po jo para se më u këthy vetës tone dhe me pa realisht në cilën gjendje. Sepse në disa situata cila shkaktojnë stres, nas që jem dhe vedeshëm që kem stres. Dhe nuk kem mënyrë qysh me e liru nga këtë stres, ose nuk e dim qysh kemi e liru nga këtë stres. Dhe a i ka më liru sigurisht për situata tjera cilat paracitën, masanina. Na kalujem në ato situata dhe ato e lirujnë vetë pastaj
stresin. Mm-hmm. Po, na, nevoja pra qitet me liru stresin vetëm atëherë kur na e kem kuptu që kem stres dhe jem stresu. Mm-hmm. Është fjalla për stresin afatgjatë, pra streset momentale apo streset zakonshme cilat pra qitet një jetën tërë. Cilat konsideron për shkaqeve kryesore cilat e shfaqin stresin e nxisin ata? Gjitha ngarkesat ose kërkesat që parashtruhen individit, na parashtruhen neve dhe janë detyra që na do të me kry pa tjetër, atë shkaktojnë stres masanena të na. Sepse nuk e dim a kemi përfundu, si jem sigur të a kemi përfundu dhe që shkemi përfundu. Dhe normal, përderisa është e padish me qysh kom e kom, se qysh kemi reagu na, dhe qëfar përgjigje kom e na vdhone even dhe asoj, na e në farë forme e padishme, aja shkaktojnë masanej stres të na. Se cila punë, ose cila veprim që na kena me e bonë. Pasojat, efektet negative i ka stresi, cilat janë? Po, efektet negative stresit janë zakonisht pagjumësi që ka me shkaktu, sepse ti kemi me ndu tash qka do të ndodhë, qka do të bëhat. Dhe vetë veti ju s'ka me të lonë ty me flanë dhe kemi pas probleme me gjumin. Pasaj kemi me hupë në peshë. Nashta të dikush nuk është e keqë edhe nëse ai kome hum pesh, mi pa nëse ai kome vazhdu edhe kalon prej normale se që atër është pun e keqë. Masanej për pagjumësis, humbjes të peshës, probleme me zemrën, nashta na herën me i rast, e probleme tjera organike që mundon më paraqit. Zakonisht e shohëm për shambull, masi e kena morë objekt të shambull e studentat, përqindja shumë e modhe e vizitave të mjeku është kur është afati provime. Dhe kjo të regon në atë nivelin e stresit, mëho, tash gripet, ose imuniteti individit, mëho, karo, dhe pësi rezultat i një gjendje stresit, dhe është të nevojshme me luftuat imunitet, dhe me për virusat, bakterjet, për çka me thonë atyne, cilat e kanë shkaktu. Dhe thëtë, stresi mund shëqëroj dhe smundje tjera? Stresi e ul imunitetin dhe kështu që na mundu më ataku prej smundjeve tjera. Sigurisht mundu më ataku edhe prej problemeve tjera psikologjike. Dua të përmendë një fakt, duke ndenjur me një kolegë timin, thëtë se më erdhi një ide dhe gjithë natën pastaj nuk mund të flija pasi që e menoja idenë, isha i stresuar. Është kjo si pasoj e stresit realisht? Tash nuk e dim çfarë kuptimi ka ideja për individin që më e dhona ideja për ta realizuar, për ta planifikuar një organizim si do të shkojë mbarvajtje kështu me radhë. Po sigurisht kjo është ngarkesë për to, sepse nuk e din çu shkoj me realizu çato. Ai nevoja automatikisht. Nevojat e mbrëmshme janë me realizu dëshirën që ati na i ka pikën krye ose i ka orë si ide. Dhe kjo normal i ka shkaktuar ti stres për derisa ai nuk e din çu shkoj me shku tutje me idenë tina, ka më realizuar s'ka më realizu. Lidhet me qëllimin e tij, lidhet masanej me idetë e tina, objektivat që i ka në ato dhe çka do me arrit në ato dhe çka po plotson ato. Gjitha pyetjet dhe pikpyetjet janë shumë të nevojshme me ditë për individin saktësisht çka është ty shkaktu stresi te ai ose çka është ty shkaktu ky problemi te ai ose s'është ky problem, po është dëshirë. A mund ta përballojmë lehtë stresin? Varet pe karakterit personit, varet individi si është, çfarë personaliteti ka. Nuk e kam fjalën për ndonjë stres të kohës caktuar, sikur në fillim të emisionit apo të ngjashme, por stres më të gjatë. Ngjarjet e jetës e kanë zhvilluar edhe karakterin tonë, se kanë zhvilluar edhe personalitetin. Na kanë ndërtuar si persona neve. Dhe tash përderisa ngjarjet e jetës jemi ballafaquar me to, ato na kanë mësuar edhe çysh më ugjin situata të caktuara. Dhe na mësojnë sigurisht çysh më ugjin edhe në përballë stresit, sepse situata të caktuara të pakëndshme për neve, ato po shkaktojnë stres tana. Mm-hmm. Ose duke prit na që ato kanë me kënd të pakëndshme për neve, ose kanë me kënd të këndshme, sepse nuk po e din realisht çfarë është. Dhe ato shkaktojnë problema sa nëna tana. Pra janë çito situata në cilat, domethënë, cilat kanë me bën një disbalans të emocioneve të individit. Stresi kronik. Çfarë është? Stresi kronik është çaj stresi me cilin apo flasim se është i vazhdueshëm, i kthyeshëm. Kem disa persona, për shembull, të cilët shumë menaxher i ndëgjojnë që kanë dhimbje kokë ose kanë ankesë tjetër fizike ose dhimbje të shpinës, të qafës kronike. Kjo është si rezultati i stresit, i ngarkesës tina.
na nuk e dim saksisht, pa e pos individin dhe pa e bon disa pyetje dhe pikpyetje që ata përmendën më herët, sa është realisht puna ajo që e shkakton këtë dhimbje. Mirë, po në shumicën e rasteve kok dhimbja dhe ajo dhimbja e shpinës janë rezultati i punës që ai e bën, ngarkesat që i ka si menaxher. Si menaxheri ka 10 punëtorë të cilëve duhet më jap detyra dhe ato nuk kryen dhe është një shef i cili ka me bën kërkesa ndaj këtij. Dhe nëse ky nuk i rrit ordrat, masanej të shefit ose të firmës, ka me kon problem për ta dhe nuk është i suksesshëm. Kështu që për me koni i suksesshëm, do të më punu këta 10 persona për ta, po dhe njëkohësisht edhe ky do të më arrit objektivat e veta, të cilat i ka caktuar shefi më herët. A ndihmojnë aktivitete fizike në këtë drejtim? Aktivitete fizike në çdo aspekt ndikojnë, edhe veç mazë edhe të stresit, sepse ai është një formë e lirimit të stresit, se jo gjithëherë vetëm fjalët, po aktivitete fizike ndikojnë, kanë ndikim të jashtëzakonshëm në lirimin e stresit, menaxhimin e secilit problem. Sidomos atletika ose vrapi. Zot Rizeka, ne do të shkëputemi tani vetëm për pak çaste, pastaj do të rikthehemi me pyetjet e tjera. Shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me ne. Vazhdojmë shikues të nderuar, po flasim me psikologun Arber Zeka për stresin. Zot Rizeka, më herët apo të themi para lufte nuk kemi pasur fjalën stres në shoqërinë tonë ose ndoshta ka ekzistuar por në raste të pakta. Tani vetëm se vazhdon të shtohet fjala stres në përdorimin tonë. Më herët familja si familje ka qenë shumë më e madhe se sa që është tash. Tash shumica e familjeve janë individe. Burri, gruaja është një fëmijë ose s'është hiç. Më herët e gjitha ato ngarkesa dhe gjitha ato probleme njerëzit i kanë zgjedhë në aspektin kolektiv. Tash përshkojmë drejt individualizimit të familjeve. Dhe kjo ka shkaktuar që me pas dinamik shumë më të madhe të jetës, edhe përderisa kemi dinamik më të madhe, kemi kërkesa shumë më të mëdha, kemi stres, dhe është paraqitur si nevojë me fol për stresin, se me diskutu. Gjithashtu edhe në aspektin shkencor, edhe psikologjia është shkencë shumë e re. Edhe na si shoqëri jem më mbrapa se disa shoqëri të cilat i konsiderojnë atë civilizume. Dhe kështu që me ardhjen e elementeve të shkencës, po nuk e di se si më quajt, ka ardhur termi me cilin na e përdorim. Me identifikuar një problem, me ngjit një emër, të cilin e kemi ngjit stres, edhe për ata e përdorim. Edhe pse në popullat në përgjithësi stresi si stres përdoret për shumë probleme, të cilat ndoshta nuk e kanë emrin stres, po e kanë ngarkesë diçka tjetër, pse është një konflikt i caktuar. Apo është një problem tjetër cilin e kanë. E thaqë se më herët një në formë kolektive është të zgjidhur një problem. Tani, me që e përmendët familja, zvoglohet, është më e vogël e kështu më radhë, është më pozitive kjo, apo më negative? Po, tash, në një asë, kjo, në cilën përgjigjët do që unë kam e dhonë, është nash ta gabim për dikanë. Po, pavarësisht kjo është një farë balansi, edhe ka të mirë të individja dhe ka të mirë të grupja. Sepse, po, në aspektin e stresit, thashtë që është ma mirë, ka qenë kur ka qenë grupi, sepse problemet familjare janë kam pos zgjidhe shumë a shumë, se sa dy persona. Se thashtë, në qofë se do të paguat rryma, do të shkurtuhet në drunt, do të lyhet banesa, se janë shumë individ cilë kanë me marë pjesë në realizimin e këtë qëtyn e kërkesat. Ose kanë më pagu burqet, ose qëfar dhe qufshin. Për dirësa janë dy persona cilët kanë me i donën me vetë, ose kanë me konë një person cilë i kanë me do. Dhe sigurisht kjo është ma e, është ma e letë. Po, edhe jeta si jetë, zhvillimi teknologjise, zhvillimi shumë senev, ka bon që me konë jeta me dinamike, më balafaqu me shumë probleme, më balafaqu me shumë kërkesa, dhe kjo ka rritë stresin. Po zdo të që s'ka posë ma herë stres. Në thuaj disa prej formave apo mënyrave që ju si psikolog që i praktikoni për të menaxhuar stresin. Forma më e mirë në cilën tash sigurisht si psikoterapeut unë e përkroj psikoterapinë kur ti veç e nin se ki nevojë me ballafaqull apo ki probleme me stresin, atëherë forma më e mirë është me u këshillu me dikan dhe me tregu problemin dhe me tregu hallin që ti s'po mundesh me menaxhu. Ose kur po më ndodh një kërkesë, cilës do të më përgjigj patjetër, unë pe kam këto reagime. Dhe tash me lyp hall se si më zgjidh këtë problem. Ose vetvetiu normal merrja përmend edhe më herët është merrja me veten, kthimi drejt vetes, me shikoj, okay, të shoh a jam të marr frym,
menaxhimi me mendimet e tua, sepse mas mirë ti të stresi kishë me na ndihmu menaxhimi me mendimet e tuana. Për ato, okay. Unë e që në ato momente vinë shumë mendime, atë veproj kështu apo kështu? Po kur kishme e përmana fillimisht këshillimin, sepse në këshillim ti kishe me pa realisht, okay, diku po shkoj. Sepse kur ti je individ, kur ti je vet, nuk je të edit akoma çka je ty bën. Nuk je të edit sa je stresuar apo çka realisht po shkakton problem te ti. Ti e din që po shkakton problem, okay, më duhen parë. Dhe nuk ka zgjidhje tjetër, mu më duhen parë ose mu më duhet me dhon provimin. Nuk ka zgjidhje tjetër. Mi po në këshillim me personin e dytë, qoftë në psikoterapi, me psikoterapistën, qoftë me shokun, okay, me po flasim për filan problemin, dhe ato kemi pa zgjidhje nëpërmes nëpërmes problemit. Një prej zgjidhjeve. Unë jap përparësi konsultës para tjera, sepse merra me veten, është tash kemi shumë libra të cilat flasin për stresin. Po shumica prej tyre për mendimin tim janë libra komercial. Cilti ka ndërtu dikush, ato kanë më ndihmu, ne kanë më ndihmu një personi, dhe na nuk e dinë se persona ato i ndihmojnë, sepse nuk mundu me thonë që është një libër e shkruar për stresin, kanë më ndihmu filan persona, sepse është libër i përgjithshëm. Po një teknik i ndihmon dikujt dhe një teknik i ndihmon dikujt tjetër. Sepse në psikologji na e konsiderojmë personin, individin e konsiderojmë individ dhe është unik në formën e vet. Dhe zgjedhja do të më ofruan në formën çysh ai dëshiron dhe çysh ati për shtatët. Për derisa mu përshtatet leximi i librës dhe zgjidhja e problemit, dikujt tjetër nuk i përshtatet nëse ai nuk është këshilluar me dikan për problemin e vet. Apo dikush tjetër me shkunstad shumë më të madh, domethënë se duhet ndërhyrje edhe psikoterapeutike. Me të ndalemi tani pak tek një kategori e njerëzve, ata cilët janë më religjioz, janë më fetar. A është stresi më i theksuar apo e kundërta tek ta njerëz? Tash stresi është evident sigurisht edhe tek ta persona, të secili. Po ai e forma e menaxhimit të stresit në të personat që kanë besim është shumë e ulët. Ose e din formën që kanë me zgjedh, sepse stresi është më i ulët në këtë rast. Sigurisht është bindja e cila ka më ndihmuar, është besimi, okay, në rregull. Unë nuk mundem me zgjedh filan problemin. Po edhe nëse nuk e zgjedh filan problemin, nuk është funi i botës. Besimtarët islam thënë se është caktimi i Zotit. E dim si që shka mos zhjith. Dhe përderisa te e ke të lidhën me caktimin edhe me gjitha ato, aja sigurisht ty ka me ndihmu. Edhe pavarësisht se reagimet ndaj që ti stresori kanë me kom prezent, pa të nuk ka me të afektu ty në aspektin e mendimeve, s'ka me të afektu në shumë elementet tjera. Mësër e në aspektin islam, na e dim se kem rituale më rana ditës, cilat na i zhvillojna dhe ato ndihmojnë jo vetëm të stresi, po dhe të probleme tjera, se marrja vdesit, nëse ne folja namazit, një rutinë shkputjes prej aspekteve për ngarkesa vditore, pavarësisht ato kanë me na shëshruar edhe njëve namaz ndoshta. Mirë, po ti kimo bë prapë vetëm okay, këtu nuk më lejohet edhe mund duhet më rikthy prap në gjendën ku premier kërkuat me kom. Dhe kjo është forma që është ty të mëson. Ai një psikologjia bashkëkohore këto disa reformave për të liruar stresin. E njohin disa psikolog. Zdo të thë që psikologjia janë përgjësi, për disa psikologë e njohë, dhe për disa e njohën, s'kanë qare pa e pranua dhe të tjertë. Në thuaj tani simptomat e depresionit madhor që përmendet. Cilat janë? Depresioni është krejt e kundërta e stresit. Për disa të stresit, po kemë një zgjem, i cili në një farë forme po delë dhe jashtë, është i pashëm. Të depresioni është një problem tjetër, dhe problemi është mbyllen vetës. Mbyllen vetës, du me nejtë veç qëtën, gjithë shka është keq jashtë qëtushit, veç me vetën tamë, dhe gjithë shka. Dhe mos besimi në zgjidhje, pavarësisht të stresit e kini farë besimi në zgjidhjen, po të depresioni nuk ka besim në zgjidhje në problemin. Dhe më thonë është totalisht i mbyllen vetën e vetë. I pa shpresë. Masarej, mendimet janë shumë atashpra. Për shumë të një kategori shumë e lartë, depresioni madhor, që në tipe përmend, është problemi edhe me ide suicidale, po me lëndu vetën e vetë, sepse në një farë formë nuk besën në ekzistim, që ka me ekzistu dhe diçka tjetë dhe du të me vazhdu, për dirisot e stresi e kina. No, për dirisot e stresi është diçka jashtë, e zgjume, këtu është e fjetënë dhe e futë në branda, branda për branda vetëve. Si problem është shumë problema e madhë, depresioni së sa që është stresi. Pra nuk ka të bëj stresi me depresionin, apo mund ta shkaktoj stresin. Aja mundet me fillu si stres dhe më u kthy më sa nisi depresion.
sigurisht janë të lidhur, se cili problem psikologjik është i lidhur njëri me tjetrin, sepse te stresi ne kemi të lidhur edhe ankthin, ha. Mm-hmm. Po realizohet, s'po realizohet. A si e okay. Stresi ndonjëherë edhe humbjet kama, vetbesimit? Të stresin nuk jam i sigurt, të stresin nuk jam i sigurt, mirë po të depresioni kemi, kjo nuk kemi vetbesim. Mm-hmm. Plot të. Na thuaj tani për shkaktarët e stresit. Mm-hmm. A bëhet përshtatja e trupit me shkaktarët lehtë? Si ki fjallin këtu të shkaktarët e... Po, ata cilët e shkaktojnë stresin, a i pranon trupi lehtë? Tash, trupi për, i ka pranu ata dhe dhëtë mu përshtatën që ata, nëse ato veç kanë shkaktu. Ose nuk i ka pranu akumë dhe përplet është i gatë shumë i pranu. Dhe tash shkaktarët e, nashta duhet me fol për shkaktarët e stresit, mm-hmm. sepse ata shkaktarët e stresit janë stresuar, ata cilët janë jashtë, është puna që na e bojna. A e ka të vështirë trupi me u përshtat me ta? Ai reagimet që i ka bën, ose zgjimin që i ka bën trupi, e ka bën si rezultat për mu përshtat ndaj asaj kërkese që u paraqit. Mm-hmm. Dhe aja vështërsit, sepse tash kemi rrohje më të shpeshta të zemrës, dhe për mu ul stresin even në vitet, me ul edhe rrohjet e zemrës. Masane kem lirimin e disa hormonëve cilat lirohen dhe ato masane e... Po e gjithë kjo proces, nuk është proces i... Pavarësisht e gjithë kjo reagimi i trupit që po bëhet, nuk është reagimi i keq, por është reagimi i mirë. Sepse vetë trupi po do me morë në një farfur me atë kontrolin e vetë dhe me e balancu, ose me e regullu, me normalizu gjandjen e trupit. Dhe me njërkësisht me normalizua dhe gjendin psiqike të individit që e ka. Dhe kjo, një formë ose një formë tjetër, trupi ka me i gjetë me u përshtat. Më dënë ku të caktune, nuk e dim tash me qka ka me ndihmu individi, ose qka ka zgjedh me ndihmu vetës dhe vetë, për të stresi një ku e caktune nështë ta ka me shku, për trupi ka me u përshtat, qasoj forme, qysh është ma e mira, shpresojmë që është ma e mira, për me, sepse nëse nuk është ma e mira, më thani ka me u shkaktu një problem tjetër. Mm-hmm. Ose stresi kronik. Tani do të ndalemi pak tek stresi që shfaqet në punë. Përmendët më herët shkurtimisht, si të menaxhohet në situata kur punëtori përballet me punë? Tash përball punat që shpesh njerëzit që i bëjnë janë punë që po flas për shoqërinë tonë që nuk janë punë që i banë me dëshirën e tina dhe ka të nevojshme për me e mojtë familjen. Mm. Pra, ka të lidhën drejt për drejt me egzistencen. Dhe ato nuk guxon me bën hapa çfarë dëshëm. Edhe përderisa nuk mundet me bën hapa çfarë dëshëm, ai do të më u përshtat në një formë ose një formë tjetër. Kemi persona që punojnë në punë, kthehen te shtëpia dhe në një formë ose një formë tjetër e shfaqin stresin e tyre. Qëllat janë këto forma, janë zhurma që ai ka me shkaktu me familjarët, me gruën e tina, apo me fëmijët e tina, mos marrja me fëmijët e tina, mos me pas kohë më umerë me fëmijët e tina në loj, ose në qëfar dhe qëftë. Kësë është rezultat që ajë nuk për dënë, për është rezultat i nga kisav që ajë ka. Sepse pavarësisht që ajë ka orë të shpia, dhe tash është kuha ku ajë do të me e bo pauzën e tina, edhe do të me e marrë vetin e tina, më u kooperu, më u rindërtu, edhe njëherë për më shkuj gatë shumë punë, ajë njëkosisht është të umerë në aspektin e mendimeve tina se qysh ka me e bo punën që ne kalon për gjyst, qysh ka me vazhdu raportin që ne kalon për gjyst, apo si ka me përgjigj kërkesav që datë veç e din që njësta kanë me u paracit në punë. Dhe kështu që kjo i pa mundësën, sepse i pa mundësën me e zgjedhat hallin e vetë, hallin e stresit në këtë rast, se nuk pe din edhe realisht a është stresi që kjo, apo qka është, a është puna. A i vjen kjo që në shtëpi, krye familjare është ai i cili përballet më shumë me stresin, sepse derisa ka stres në punë, përballet edhe me përgjegjësitë e familjes. Përgjegjësia shumë e madhe është e krye familjare dhe nuk është e dikujt tjetër. Dhe sigurisht ai ka më përball më shumë me stres se sa anëtar të tjerë. Masaneri është edhe mosha. Njerëz që kanë kuptime shumë më të sakta për ekzistimin ose për botën, për jetën, për gjithësi, janë ma të pjekon, ata normal që kanë me marrë ma nga të zemrë edhe mos realizimin e kërkesav. Për dirisa ata cilët janë për shumë si të adolescent, që nuk bëhat shumë vënë, ka më realizu apo s'ka më realizu. Edhe kështu që kjo e pa e ullë nivelin e stresit të ata që janë mosh ma të vëgër, se sot të ata që janë mosh ma të mole. Ka rullin e vetë dhe pjekuria apo zhvillimin që në ata janë zhvillu. Dhe për fund të donim një këshill tuajën se si ta parandalojmë apo si ta zbusim stresin. Çka na këshilloni? Merja me veten
në aspektin fizik, ushtrimeve që i përmendëm, vazhdimisht sepse ne harrojmë u mirë me veten tonë, qoftë në aspektin fizik edhe në qoftë aspektin psikologjik. Në aspektin psikologjik okay, me unal në herë dhe me bë refresh vetes tonë. Po pavarësisht ku je, me unal, me unal mendimet, me bën një farë relaksimi, një qetësim të vetes tonë, po dhe çdo ditë me pa me bën punë që ty të marrin qef. Po okay, kam qef me dal me vrapun, nuk po kam kohë. Me stopu veten, pra asoj na shkati nuk po ki kohë dhe me gjetni kohë të përshtatshme ku nëse ty të ka pëlqyer vrapimi, me bë vrapimin. Ose ty të ka pëlqyer me dal në një shëtitje natyrë, me e bën patjetër. Edhe me lën ato me vetëm si dëshirë, sepse aja si dëshirë, pasarena e pamundson edhe lirimin e stresit ose menaxhimin e stresit. Sepse ne kosisht njerëzit që nuk kemi kohë, por nuk është problemi se nuk kemi kohë, është problemi te menaxhimi i kohës. Mos menaxhimi i kohës po shkakton stres. Nëse na kemi me menaxhu kohën, atë nuk kemi pas edhe stres. Gjithashtu duhet me pas parasysh edhe te persona që po vazhdon kjo gjendje, mos me hezitu me kërku ndihmë, me kërku këshill. Patjetër, qoftë te persona që realisht e njohin këtë fushë, qoftë këshillim, kështu, qoftë me nëpërmes mesazheve, çfarë do të thotë? Dhe mos më lan që ajo më u bën më vonë, sepse kur bëhet më vonë, mos anëna e shkakton edhe probleme të tjera dhe kohëllë të tjera. Kështu që mos më hezitu me fol hallin, qoftë për stresin ose për tjetër, dhe kështu që kur bisedohet ose kur këshillohet person me një person tjetër, ka më u gjetë një formë, ka më ndiku diçka që ajo më asaj me funksionon formën e vet. Zrezeka ishte kënaqësi që kishim sot në emision. Faleminderit. Faleminderit edhe për jush. Shkues të nderuar, kjo ishte tema e stresit, kaq ishte për emisionin e sotëm. Faleminderit që na ndoqët. Mirëmbëçje.